Ti mikut tim në Vlorë, ti futbollistit që bleva te One photo for this one. Shëndet. Jepi dorën. Por plas një dorë, kap e administrator. And don't go, wait us here, bro. Emër një emër fyr. Tu emër mbi emër fyr. Name, surname, full name and down sign. Full name there. And don't go, bro. Emër mbi emër fyr. Full name up. Yeah. Yeah, it's two in English, two in Albanian. So I'm really glad to be here. A lot of new guys, familiar faces, lovely, lovely city, lovely team. Hope for promotion. So looking forward. I'm here for the objective to promote to Category Para. Yeah, so I'll give my best to help the team for the promotion. Me fillimin e sezonit të ri futbollistik, ju uroj suksese të gjithëve. Uroj që ky sezon të jetë sa më i suksesshëm, të kemi sa më pak dëmtime, të kemi rezultate pozitive dhe një futboll cilësor. Do punojmë çdo ditë për të përmirësuar nivelin e lojës, për të arritur objektivat që ne kemi vendosur. Besoj te grupi, te puna e palodhur, te bashkëpunimi mes lojtarëve dhe stafit. Dua të falenderoj kryetarin e bashkisë, klubin, stafin, lojtarët dhe tifozët për mbështetjen. Dhe së fundi, për të gjithë këta që përmenda më lart, shpresoj që t'i bëjmë krenar gjatë këtij sezoni. Nga ekipi që mbylli sezonin në vitin e kaluar, ne kemi mbajtur gati 60-70% të pjesëve të lojtarëve. Këta lojtarë që ne kemi mbajtur, padyshim e meritojnë të jetë këtu te kjo pjesë. Ka afrime të reja, sepse unë kam dëgjuar që kanë ardhur. Po, kemi sjell 5 deri në 6 lojtarë cilësor, presim akoma dhe një ose dy që të kompletojmë komplet ekipin. Mendoj se këta lojtarë që ne kemi mbajtur dhe lojtarë që kemi sjell janë pothuajse janë 100% dhe na sigurojnë ne që ne do dalim patjetër, do hipim një kategori më lart.